Jo vetëm tek Bylisi, por fest kishte edhe në Elbasan Arena, tigret mundën minimalisht Apolonin e Fjerit dhe kaq mjaftoi për të marrë një bilet në Elit vitin tjetër, edhe pse Elbasani dominoi sfidën, golin e vetëm të ndeshjes e shënoi Ardit Hoxhaj në minutën e 84, kështu Superligës Shqiptare rikthehet një tjetër emër i lavdishëm me shumë histori dhe që sërish do të vijë me një projekt serioz dhe ambicioz. Kur kanë mbetur vetëm 4 javë nga fundi, Elbasani mbetet në krye me 69 pikë, ndërsa Bylisi në vendin e dytë me 67 pikë. Për të folur më shumë për këtë sukses, mëset merituar për skuadrën e Elbasanit, kemi në studio arkitektin e këtij ekipi, atë që besoi që në fillim të ky projekt, ishte i sigurt që misionin do ta përmbushte dhe kështu rezultoi. Me ne sot në studio, trajnerin e Elbasanit, Nevil Dede. Si. Në fakt, profesor, që në fillim Elbasani u projektua si një skuadër serioze, si një skuadër që premtonte jo vetëm për sot, por edhe për të ardhmen. A ishte kaq e thjesht për Elbasanin që të dominonte në kategorinë e parë dhe në fund të përmbushte objektivin për të ngjitur në elitë? E para, faleminderit që përcjellni suksesin e Elbasanit. Përgjigjja ime është e thjeshtë dhe e shpejtë. Në atë qytet ka shumë dashuri për futbollin dhe ka shumë interes. Kishte një jetë shumë të madhe për vite të tëra dhe jo besoja për ishe i bindur që kjo gjë do arrihej. Nuk ka qenë e thjeshtë. Ka qenë një gara shumë e fort, pavarësisht se ne kemi bërë thjesht gjatë rrugës, gjatë zhvillimit ndeshjeve dhe sfidave me kundërshtarë dhe kemi mbyll 4 apo 5 javë përpara historinë e promovimit të Elbasanit apo rikthimit në mirë të Elbasanit aty ku i takon aty qyteti dhe fisnika dhe atyre tifozë. Sipas jush, çfarë ka diferencuar kaq shumë Elbasanin nga skuadrat e tjera duke qenë se prej javësh marshonte i qet në krye? Unë mendoj që mbi të gjitha qëllimet që bëmë bashkë njerëzit, ata që i drejuan ringritjen e këtij klubi të saj skuadre, mbështetjen më pas të presidentit Lupa atje, dhe të gjithë këta njerëz pastaj u treguan aq të zotë dhe inteligjent për të marrë njerëzit e duhur dhe për të nxjerrë. Një nga ata pjesë e këtij bashkëpunimi ishte edhe pata fatin tim dhe unë, siç pata fatin që të jenë pjesë e një suksesi të momentit për rikthimin e kësaj skuadre aty ku i takon. Dhe pastaj i gjithë investimi që ka qenë serioz dhe shumë korrekt dhe në fund fare me një synim të qartë dhe të drejtë. Pas një sezoni të suksesshëm, ai ka mbetur diçka peng profesorin Nevil Dedes nga ky sezon? Në një ndeshje në basen që të doje të fitoje, që si shte... Pengu imi vetëm, për e kam thënë edhe një pronësin tjetër, imi dhe besoj edhe i klubit, është vetëm a i skualifikim nga kupa minute 93 për 94, pra në sekundën e fundit kohës rregullt. Nuk mund të them që ne mund të bënim çuditëra më pas, po të paktën të largoheshim në mënyrë më të drejtë, do thojë, jo aq të hidhur dhe jo të vërtet sportivisht, sepse edhe në futboll do të fat është pjesë e saj. Pa diskutim. Ndërsa për pjesët e tjera do të thoja që deri diku çdo gjë ka pasur sipas parashikimeve me skuadrën, gjithmonë kemi pasur një ndin komunikim dhe kur kemi kaluar ndeshje jo të mira në fillim të sezonit, periudhën shtator-tetor, ku i kam thënë unë jam bindur dhe i qartë se ku do përfundojmë, por duhej edhe djem të ishin të qetë, të besonin dhe të kuptonin që realisht është ndërtuar një skuadër e fortë që meriton të minimalisht të superiore pa problematikat më dhajë. Dhe ata kanë justifikuar këtë investim të klubit, po edhe kanë bështetur i detë, ose i kanë justifikuar i detë më mirë, i kanë bërë reale. Dhe ekipi besonte në fakt që në fillim që mund të siguronte të paktën elitën e futbollit shqiptar. Megjithatë, profesor, a ka ndonjë ndeshje që më emocionuese për ju, kundërshtari mbase më i vështirë? Janë disa ndeshje ku edhe tifozët e kanë shijuar fitore, por unë, si që ishte edhe ndeshje e fundi për balë dhe Apollonis, ishte e vështirë realisht, morëm 3 pikë, nuk u më në asë një moment që të sinë, ishte ajo që i kërkova skuadrës në këtë për balë, rrugën drejtë suksesit ne e kemi, tani nuk do të humim që të sinë dhe të shprejmi sa më mirë tjetë mundur, për të reguar cilësit dhe të arrim objektivin pëstaj madhor që është edhe vëndi parë.
Mu mendoj që një nga ndeshjet që mu më ka shiju më shumë dhe më ka stresu më shumë, ka qenë fitoria fundit me luzin 2-1. Shumë njerëz mund të kujtojnë sikur unë bëj shaka apo bëj ironi, po e vërteta është që 3 pikë janë, sikur fiton me Apollonin, sikur fiton me luzin, pashu edhe kur fiton me vendin e parë. Pavarësisht se dy skuadra me objektiva të ndryshme. Jo, ishte e vështirë ndeshja 2-1 dhe prandaj më ka shiju dhe besoj që ka qenë dramatike për në përjetimin tim se filloi faza e tretë, në fund fazës dytë ne luajmë po me atë skuadër e mundur me 5 gole dhe ishte diçka komplet tjetër. Profesor, si një njohës shumë i mirë edhe i Superligës Shqiptare, a është kjo skuadër aktuale që Elbasani ka edhe për Superligën Shqiptare? Apo duhet sigurisht akoma për forcimin? Kur isha i vogël, do të bëj një paralizë, kur isha i vogël, kisha një uri dhe mësoja çdo ditë. Pas e duke u rritur, do të thënë, fillova të kuptoj edhe kur u bëra prind që fëmijët e mi janë më të zgjuar dhe më inteligjentë, rritën më mirë se sa fëmijëria ime, kështu që çdo gjë evolon. Dhe çdo skuadër ka nevojë të përmirësohet dhe të zhvillohet, të ketë progres. Pra të ketë progres, do të thotë, vend për lojtarët e mirë ka gjithmonë në çdo lloj skuadre, edhe në më të mirën botë. E rëndësishme që klubi të jetë i qartë dhe lojtarët të japin atë që kërkon klubi, sepse realisht Elbasani për 3 vite është promovuar në 3 ngjitje të një pasnjëshme, do të thotë që dinamika e këtij klubi është e madhe, kështu që dhe lojtarët duhet të ndjekin dinamikën e këtij klubi. Duhet të ecin dhe ata në 200 km në orë si që po ecin klubi. Pas të siguroj në gjitje në elit, Elbasani tani synon kampionatin, vendin e parë, pra të shpallet kampion. A do të luaj ekipi me formacionin më të mirë edhe pse siguroj objektivin kryesor si që ishte në gjitja? Pra do të ketë vlerësimin maksimal edhe në ndeshje dhe djerë? Ju si gazetar keni pronë pyetje, unë kam pronë përgjigjen pastaj. Nuk ka pyetje të këqija, unë do mundohem ta them në këtë formë. Mbi të gjitha kemi respekt për veten edhe për investimin e klubit, por edhe për të respektuar tifozët tanë. Ne do luajmë gjithmonë me lojtarët më në formë të momentit dhe të javës. Nuk do ketë rotacion, ne do mundohemi të fitojmë çdo ndeshje deri në fund, që të realisht të kuptojmë edhe vetë se çfarë kemi bërë në këtë sezon që kaloi dhe pastaj të jemi të qartë edhe çfarë duam të bëjmë në të ardhmen. Por e rëndësishme është janë 4 ndeshje, nga këto 4 ndeshje luajmë me 3 vendet e para. Dhe do të thotë që kjo është vlera reale e skuadrës, sa forcë do ketë përballë kundërshtarëve që ka pas direkt deri në përballjen e këtij sezoni deri në këtë moment që flas. A do të jetë edhe për superiorin trajnerin Evil Dede në krye të Elbasanit apo unë kur kam vajtë në verë atje kam deklaruar që jam kthyer në shtëpi. Në momentin që kthehesh në shtëpi ke nostalgji dhe do të bësh akoma më mirë sepse ke dy detyrime profesionale dhe pastaj edhe pjesën morale njerëzore. Dhe shumë njerëz që takoja miq, po edhe njerëz që ndoshta nuk i mbajmë mend vite përpara kur ishim lojtarë, thonin është vërtet që do ringjiteni. Ky ka qenë qëllimi im, thashë, të mbushim shkallët e stadiumit. Të objektivat i kemi arritur deri diku, po e mira s'ka fund, siç edhe e keqja nuk ka fund. Do kisha shumë dëshirë dhe në diskutimet paraprake me drejtues të klubit, jemi në konsensin e duar dhe besoj që duhet të jem tek Elbasani. Një nga pikat kryesore që ka patur Elbasani, pikat më të forta, profesor, sigurisht ka qenë ajo tifozeria e zjarrt që nuk ju linte vetëm si në shtëpi, ashtu edhe në transfert, ndonse në ndeshjen e fundit duke qenë se ishin të dënuar, erdhën pas 90 minutave, megjithatë nuk ju lan vetëm. Jam e sigurt që edhe festa në Elbasan kur të shpalleni pse jo edhe kampion do të jetë shumë e madhe. A keni ju një mesazh apo premtim për t'i dhënë atyre? Unë du t'jap një mesazh për nga gjithë skuadrave vetëm nga Nevilje, si lojtarëve dhe si trajnerë të ne. A ishtë qytet fisnik, prandaj preka dhe përmënd. Ata e njës që kanë një dashuri dhe jetit të madhe për të ndirë vetën të rëndësishëm si që kanë ndirë vetën vitin 2005-2006, që kanë qenë personajë kryesor i superiorit shqiptare. Dhe besoj që do këthejme për sëri atje me mbështetjen e tyre, që është e përhershme dhe gjithmonë është e garantuar. Duhet që në moment caktuar, si që është qyteti i fisnik, ashtu duhet të përcjellen dhe fisnikëri edhe në stadium. Por normal që gjithmonë ka individ që edhe gabojnë, disa për arsye të një pathosi shumë të madh, apo përjetimit, apo mos kontrollit të emocioneve, por në fund fare nuk është korrekte të privojmë 5.000 apo 6.000 tifoz, apo 3.000 tifoz, mesatarë që kemi pas vjetë,
Po në sezonin e rinë superiore mund të jemi 7, mund të jemi edhe 10. Privosh 10.000 veta, se unë nuk kontrolloj dot emocionet e mia, kjo nuk shkon. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e Radio Sportit sot, shumë suksese Elbasanit, pse jo në fund të shpallet edhe kampion e kategorisë parë dhe më pas suksese në elitën e futbollit shqiptar. I shtohet Superligës shqiptare, një emër i lavdishëm me histori që kishte pas. I bën mirë gjithëve, edhe futbollit edhe një futboll sa më i bukur edhe me plot emocione. Faleminderit profesor.